Pasi ta ngjesi një kështu ka e prapa e dorës, hun gjak dhe Vlla mi vrajtën mes vëllo. Oh, inshallah. Prit me babën, prit se erdha dhe une. Ah. E, mirë ja bone babës. Qa është bre kjo kështu me armë, kjo festa, edhe sone tutna prej armëve. Oj ti, a zhe vetëm super zitëre. E, se unë në qef jam kum linda për zdita, për strata. Sa në ba kum linda, 4-5 herë, ku e di? Se di valla babës, po veç hallall t'koft, të lumt pushka ba. A, jo, bo, si gjyta unë e një si gjyti. Po nejse, nejse, vlla ma, po na krejt jemi Po, a jeni be krejt mirë, a pshu? Ka hirë be, bu, Po bre, kur gjo bre s'kjena, ullë, A pshu be se men pikreje së mdolën? O, Qa kena të dullë që me kësi nusja. Po shqyqër be se... He, a e vrajtën nurën? Po, ullë be, pa që tajrë be, ullë be, pa që tajrë be, hajde, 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 ullë, ullë, ullë. Që, asta e hutë, që ko jam, E vrajtën, e vrajtën nurën, e vrajtën nurën. Ka, da. Po kush më vret bre mu, Tahir, be, pushka s'me ty grika s'më rrok mu, o, Tahir. Po kemi gëzim, nusja në ka këthy, këshire. Ha, gëzim kemi. Ki pisi, Artoni, ki dhëndër juj. Po? Më bëni merak, dhe babë ma shpejt se the e të vra nurën. Arton, kush do me me vra mue? Kush shoba që do me vra babën tëmbe, të shkoj t'ja pi gjakin, me cefsogit t'ja pi. Ej, mos ma prish në me gëzimin se për me ma vra babën, du një ka përsi dy vjetë bardha. Nashta, nashta gabim e kom kuptu. Po, shumë më bën merak, më thanë, Elma është shumë smu. Arton? Dhondër, ku e kam ore bijën? O, te tezja Sheriban është, po, boba be si ka pi hopat që 2-3 ditë sot e dita s'shanë të ful. Eh, moj me vetë njësë, unë është shkolla. E ju, si kam qef ashtu ju pasha. Oj, zoti shpis! Duket e hangre. Ah. Arta, o bi, a e she, kjo e keqja, hiq nuk zënë të vend të këto, veç i ka përcen pak i përlinë dhe... Shka, O, bob, veç ti do mi po keq, e Zoti është i madh, ja vep morën e të mirën. O dreq, o shejtan, pa, a hiq nuk të vjen pak inati, të kesh një pik inat, a e she çka janë të në bo këto, Norës. O, hiq o bob, hiq se më vjen inati, deri sot ti men ti ki të ta, qysh mi po keq, e shpijën tonë e harrën krejt, hiq s'kom se më vjen inati. Qo, hopo pi këtu, mere çantën, e zë të të shoh hiq, lem, të të vdes vetë. O, kë, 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 thi ambasada, mi ka lidh komt, se s'um kishe pati mue këtu. Po, freka naj ditë ki me met vet, veç me plluma, shko te pllumat e Iskës, fluturoj. Jo pllumat, po edhe pulat dihen moj, me ze di ze rasi, e di ha vetë, tes. Ja, ja, Bob, ti ki me lujt edhe kejt pej menve m'duket, po kot ki me pos këtë punë. Ani bre, ani, ani, po ju kanë mu qesh bota, të thonë që, e kanë lanë babën vetë, apo. Po, ku mos me të lonë vetë, o Bob? Hajt, ku mos me të lonë vetë? Mall me pos njeri mu, mu, mu qu pej argonit. Dhe, e di që tënë ditën azap ki me m'bo. Jo me të lonë vetë, po do të me hup krejt pej këtuit. Pse shkove? I përzive zort me këto të nullës. Që 170 200 vjet hasmëri e ti më përzine me to. Po pse bre baba, a keq kum bo unë naj sena? Po unë kum dasht një herë për gjithmonë me mi mshel këto bela. Mos mo mirë mo me këtë sene. Pa, bitha jote kam rritë, na që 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 të sonë, na vërton, hala me pampersa i, bëj bura me musteqe. Kam pas Musteqe një plan, se na kanë të tu, pa bitha jote të na. E, moje ti bro Bobi notin, veç dije, mas dekës tonë edhe të nurës, na kena mu vlaznu me ta. Ja, ja, unë e lugat të bëhem, dhe të qomë lugat, e atë mosën keme boti me to. Edhe të vdes këtu në krabori, të këtu në varosi, ti ti kem mangat, ti kem hapar. La ilahe illallah. E mor Allah më jep sabër. Hajde, hajde kallzom tash ma shpejt. Kush o kja? A pak të duka ona? E prune mësusen, ta fola, e lëshove. Tash kush o kjo? Pse e prune? Pasha zotin ja. Se si s'm kujtohet, a tu shku, a tu ardh, veç e pash ish lodh shumë. Edhe ti, edhe ti menjëherë i dule përpara si magnet. Po ka dale be se sa qashtu të shmenon, ka dale veç pak, shti ta shpjegoj. Nëse tash të rrej, ajo e para t'u ka lëshu, apo? Vallahi jo, ka dale, veç pak. A ti, a? Ti, marre bre të koft, tu e pos grujen te shpia. O, lene be veç pak, të lutem, veç pak, shti të shpjegoj Hajde, krejt. hajde, fol, fol kallzom. Edhe unë u afrova, edhe e kapa, shti. E ke prek? Oh, s'ka pos faj kema. Zoti, po. Qysh be me ta folun ty qysh? O, nale veç pak be, se ajo ish lodh, kam se ma ishin këtu ra, e desha t'i nimoj be pak, edhe ta bi shpi se. Njeri kur kom vesi s'mujke ma. Hajde, rren, hajde. O, ngo be mu, se ajo s'ka ardhë për mu, po ka ardhë për Enisën, për legalizim, se edhe, edhe goja mërmun më të... Edhe, a e pas që kish nevoje puna të shpia, qaq, s'ka ma shumë. Po shka ty lyp ajo hala këtu? Po ku e di shta e nisi, a, a ja kanë ndreq dokumentet, ajo nuk e di që ka bo hala. Kallzom, kallzom e kanë ka flajt. Me mu, Me ty? ho be, o zoti, jo be, desha me thonë, jo me mue. Ka dale, be, shumë i me dosene, ka dale, jo me mue. Ajo veç ka ardhën, e prure, e në mo, qaq, kur gjë ma tepër mu. E zo edhe ato, dikun edhe e vetë jona. Be, vete edhe që, ajo drejt kallzon, ta dish, advokata është. Po, po. E, që është të duk, e, pa viqin sa i mirë. Mm, shumë i E mirë. kom ble veç për inati Tahirit. Le ta di si jam i pasur. Jo që mu ka dashtën. Mm, sa era mirë po vjen. Uf, sa mirë po marr frymë, shumë shlirë, uf. Shumë po më pëlqen që kjo erë. Era mirë, Po. ty bistik farë. Dhe na jemi mësu me këtë erë, jemi mushëm. Ama ti, Ja, bash era fshat po vika këtu. E ky Tafili a ka lop? kush ai Tafil bre? Tafili, qaj. A, për këtë kojshijën a? Po. A, çfarë lobre ka një do puna të cofë bile i ka. Pa Po. ata pes janë betë punës, janë betë hartë, ato veç për sherr janë ata. Veç për sherr. E pse s'ju dën juve aj? A pe shef, qatë shpi që e ka. Po. Ajo konë shpia jeme. Mhm. Po, unë e gabova, bre shka edhe shimzaje, nënshkrujta. Çka Tu mendu se ma pagun, as ma pagujti thivi, meta edhe pa shpi, edhe që këshyre. Mm -hmm. Dhe sherja kom pa, bre, ja, bre. Qysh shpin tonë ta ka marrë dhe aja pet sillet keq me ty, a? Po, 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 po. Ky me qëllim e ban, që hallkë mos dyshoj. Ky me Titën janë konë shumë gatësh. O, sa shpesh i ka ardhë Tita këti për ka nejtë nalti. Ki komunist o konë, pin vakt komunist. Shpion, a? Po, s'pe dia o konë shpion, po, sigur që ish thash, Tita, shpesh bre i ka ardhën, kur i me konë naltë, ta e shpia. A don ti me kthy shpin për mi veti? Ja, s'muj, se ja kom nënshkru e kam dhënë imza. E, bre, po më vjen me kajtë, kur më kujtohet ajo shpi. E, a, Tahir, mos ja pafsh hajrin kurrë. Mos, Agji, mos, mos u mërzit. Ani edhe pse dashta me shku unë po rri apet edhe pak. E në mujsha me zbulu çështjen e kësaj shpisë, se edhe mu po m'vika inati. Enis? A e di bre sa je tu m'u dashtë. Edhe kur qështu thatë në fakt qajtorja s'u konë. Shumë bre je tu m'u dashtë, pasha një Zot. Vërde, çka po duna veç? Njo, por mos më lyp se koxha jam qëto ditë. Pash Zotin, kur të vinë? Allah, pe Gjermanisë u vina një Allah ditë, po. S'ka lidhje, s'ka lidhje dhe paparja po në diqysh, po veç a mundesh me m'nimu, be, vllavi jem. Po falë? Tahirin e njeh mo ti. Po që? Eh, je tu m'u dasht diqysh ti. Kom ba unë pak një plan, po me të masku diqysh ti, me të bo në një qetër njeri, edhe me të pru t'oborr. Edhe Tahiri si Tahir që do me i ditë këtë senet, a je tu kuptu. Ne pak kina me bo pak panik, kina me vikatët, ja, sa dele të shofe. Edhe se lem pa ardhe. Edhe si të vinja aty në oborr, që ati raj. Pse bre mja bo mos e... Unë ka Gjynah? Ma çfarë gjynah? Gjynah? A baba em që me gjithë dullën që i që me mjellë shpageta s'ë gjynah? Ha? Hala natën e të mu kesh me atë shpageta. Me atë farë. Po, normal që të kesh, tha mu mu më ka për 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 nervoz. Edhe si të mine në oborr. Ti kish ki ardhë pi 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 dikun pi Arabia pi dikun. A si farë shenjki. Ki pru nej ujë të shenjtë që shëron njerëz, smudia, sene, kush ka problem. Edhe e kom menu ti Driton ti me marrë me veti një çfarë shishë xhamit a diçka, edhe na mush neve kejt ujë. Edhe na renitmi aty pina ujë, pina ujë dhe oo. Sa t'i ven reni atij. Edhe mos me dashtë ai e mushmi menën diqysh. Ti veç kadal kishe se të lon shishën e kap një shishë tufllës. Ja më shumë. Ja që tufull edhe ja hep. Edhe kur t'ja hepsh ti, veç e, veç e përmend ti ex ex, edhe ne kishe si ja përkthejnë e di, thënë, çoj më njerë, ta gjegi kejt. Pe, pe, pe mit më kejt. Kanë. Tahiri. Jo, pe çfarë ti veç kena me ja gjeg sorë që Jo, me veç një çfarë gjegje të vogël kena pas. Jo, pse, edhe me dash nuk mytet aj. Ti e di që mërzi e kam po ty jo së të thamë, se të kam një farë jaroni, apo kuptën. Do me thonë, po zonë. Ti jesh gati, ti, hajde ka. Por unë, unë veç se kom organizu, veç duhet mu thonën, që avokatja të ka pru ti, ama unë e të kom pagujt. E të kuptu, se ato mundën me dishu, e di, s'ka mu s'mundet e nisi me pas lidhje me, me arabke, e në, ma si është avokatja, thëjna, avokatja e ka pru, ama unë e kom pagujt, unë e kom lutë avokatin, e kom pagujt, sa s'ban. Avokatës i thëjna që, unë e kom pru, a i të kuptu, veç të ato mos marrë vesh se kush e ka pru, që ka pru, në fakt, e kom pru unë, ama duhet me pru avokatja. A më kupton? Edhe avokatës i tham, unë e kom pru. A më kupton? Po, po, po. Veç sa të mrina deri në oborr, na, edhe... A në ne ti, unë qysh thosh ti, unë... Po është zotin, do më thonë... Edhe ti, edhe që ka pak arabisht. Ja tham unë kështu. Hiç, hiç mos u mërzit. Vlla, të kam veç t'ja arrit qëtë qëllim. S'du që të rësen. Kur ti jesh gati ti, veç hajde, veç qej. Danke, danke. Mestari veç pësht. Për në nina jau dollin. Dull je hu bre zemër, ku ha mirë, s'po del. Kujna pi thu be zemër ti? Dull? E, e para dhe e fundit që më thu zemër. E, more, si gjak të kuq e kishe për me flejt me mu, se u tutshe, e tash më thu, mos më thuj zemër, edhe pse prej respektit e pata. Ani pisi, më the ke kum vujt. Pasha zoti kum vujt, bile qaq prej mërzisë të madhe kum marrë, kum vnu shamin krye, qaq më kryja duke me plas prej mërzisë. A po na kallxon qitash kadal kadal, çka ardh ti n'këtë shpi? Që, krejt shkaktari është Dulla. Bile unë as nijet nuk e kom pas, po kjo ish si rriqën, si magnet. Po të ngjitke. More, unë të kum nimu, se kishe met në rrugë, unë bile i martum jam, edhe i lumtur jam, mos kishe me na prish neve se. Ja, për me prish ishe ti, që sa dit mos me kon njeri rahat prej teje. Dull, u kuptu çdo sen. Nina, a e kallzoj pse ki ardhë, kallzoj grues teme, ama drejt kallzoj. Jo Nina po Ina. Nëse dhe... Unë jom ardhë për do dokumenta, edhe në fshat s'jom kon kurrë e jom pritet mirë, e tani meta. E me Dullën çka ke pas? Qa ko me pas more unë me këta, me këtë qyqan? Mos i thuj more qyqan, po kallzoma jeni dasht. Jo, jo, jo. Unë bile as e kum kqyr as në sy bile. Uu, tu pisti kfa. Zoti mos e boft. Ti, sa t'jesh në këtë shpi, na Dull, s'kena me pas lumturi. O pis, ti a prej nati nuk je tu më nimu hiq, ha? Po kështu vesha më kanë bo durt kejt dhe vorë, kë thot për inati. E pse, pse bleta kishte ik? Ai bobo edhe qatë gojle mu ishme mashtune me dal mi rujt bletat. Në atë shpi që ke hikën bleta nuk ka bereqet. E nëse është qashtu qysh po thu ti, bash pe vërteton kjo. Ja, ja. Dhe të shkështë të më blesh një bletë të re, ta bi në shpi, e të nisë shpia për s'mari, e të ketë bereqet. Po nuk rrin, more boba, jo nuk rrin. Ti a po thu që kuku sa morë s'rri bleta? A pe hec, shko, bleje, mos në ti e shesë, si shkon. Po, po, ajo nuk o njeri me dy ftyra. Ato janë të bekune. Ah, kush u bot, më s'folën, thot më thot e bekume pa e bekume. Ah, Nur e Nur, mi, mi shkatrove evlat. Po, qyre be bob, ku me të nej ty bleta kur fol për Nurën? Ah. Hajde, bab, çka bone? Qe bre, bab, që do të punu pak? Jam tu kqyrë kojshien, bre. Ha be? Flak baterjat po shkan merë tonë, që shka kanë se ti? Po shko be? Ma si qatë ty të pas ka zonë, e gaj shko, vetja ka nevoj me nimu në sena, jo. Të këfar, të be, unë me shku, të irit me, të irit me nimu, ku, ku, kur jo, zhag me pa të ngre nuk shkoj. E leba të po. Ngo. Ka marrë një arab. Ngo njerë. Hajde te. E kum porosit, edhe kishe po bej ujë për me shnosh njerëzi. Në vend të ujt, ne kina me pi këtu këtë ujë, Tahirit kum porosit ufull mi mush. Jo, jo, gjalem, jo, jo, kuku. Jo, në bërton me mytën, e hajmë burgin. Pa çfarë me me pas ke me mytën. Nëse nuk dhe se i kollaj, ka me, veç ka me gjej, së një harrojnë. Atë që ka që shpageta me, me mjellë juve, apet që ke nisja të marrë hak. U kry babës mezi po pres. Mirë, mirë. Në kishim të shoh. Tash është avokatja mrena të folë edhe me atë, t'ja mushi menin kishe ajo e ka pru. Që edhe me ndodhë në sen, në të haja ajo. E, e, baba, ti të kam digitron, bre. E du dhe satelit. Ama ti, digitron. Reshti, re, shi që një njëtë për qeva. Që këta shonë është mrena avokatja? A, një. mrena? Mrena, mrena. Një me? Pa, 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 pa. Shkovo, shkovo. Ani hec. A u knaq me erë katunja, jo? Pa, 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 pa. Ajo u knaq me erë katuni. A, s'po di që më ngije. Hec. Shyqyr, hajde, hajde. Krejt bashkë, shkokit as mos gabojni me livrit se bash sot jeni të mu dashtë. Pse vëlla, çka bo? Edhe bash kam të drejtë, nuk dal pi shpije pa u marrë vesh me vllavin e Elit. Hiq, harroje. O, kena me ndreq be dhe atë problem be, po... A po m'leni veç pak me Inën se kam një muhabet. A s'është marre me qitë vllavin për një çikë që s'e njef jashta? A, a, a nuk s'ku që që vëlla, unë vëlla më kisëm, ki këshi. O pis, për juve more e kam. Ina është avokate. Edhe jam tu menu diçka për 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 të mirën e tonë, të juvën e për të krejtve. Hë, a, a po qomi nëse e ka për të mirën tonë. Nëse e ka për të mirë, inshallah me të mirë. Ama nëse e bën për të keq, inshallah zi ma zi. E more dull, derisa t'hojna me në tenxhere, kurrë rahat s'kena mu bo. Qa tu thonë bre që kjo katunare, ka se s'jam tu e kuptu. Katunare, katunare, po burrin kryetar komune e kam. E qështu është, hallall i koftë, mirin e. A po naleni tash? E qomi. Ngojna. Ja sot m'duhesh me m'nimu ti, ja kur. Çka me të nimu more une e re jam në këtë shpi? O, krejt e kom kryen, e jo që çka do të me bosh, veç me pranu. Po ani bre, që moj të nimoj, që s'moj, vëlla s'kam qa të bëj. O, e kom porosit një arab me ardhë. Edhe? Qysh mu martu unë me arapa? Aj, ti bisifa po nga be njerë nga. Po hajt, fal, po të ngaj. E ngo, se me pas pru për këni pari, se kishin hongër forën. A e din bre se sa e kom pagu këtë arapin, me pranu me ardhë, veç me e detyru Tahirin me pi ufull. Arapi kishe ka pru ujë t'shejt pi atje. Qysh more me pi ufull? Po de, aja e detyroi babën tem me mjell shpageta. Bile ti e zbulove te ara kur e pam. Po. E ai babën tem shpageta e unë e kum detyru arapin, kishe ka pru ujë zemzem, edhe kena me ul aty. Kejt ne kishe kena mu bo, kishe na tu pi kapak, kur t'vjen Tahiri sikur ai që do mi dit kejt sendet. Se ai s'rri pa ardh. Ose na e bina me zor, na e shtina mi dhon arapit ufull. Arapi veç se e din për këtë punë, se e kum pagujt. E çka me bo unë Enis? Ti e ki pru arapin. Jo ti e ki pru arapin. O zot bre, unë e kum pru, po për me besu Tahiri, me u mashtru me pi pi atij ujit, duhet me thonë që ti e ki pru arapin. E ashtu bën. E sa paguna unë për këtë punë? 20 mark. E para edhe e fundit që ti bën hajgare me mua, u kuptum. N'rregull, n'rregull, se se unë jam mësu me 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 këni pare, e din, nuk e kshyrin shumë e shumë, 100 marka i ki. E, u kry. E kur vjen ai arapi, a çka është ai shejk, a çka është? Ai o tu m'prit. O tu m'prit se edhe një shpi bile ja kum pagujt me qira, ja kum... Ai s'rrin një muj dit, po, s'ka për një muj ja kum pagujt, veç në tjetë rahat. Na çka duhet me bo, me organizu në oborr qaty. Krejt këtë ceremoni duhet me bo na në oborr, mu mbledh, me bo llugë, që Tahirin veç në oborr ai të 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 na kshir neve, kur të na shof ai tu afru, tu afru edhe na e krejt mirë shtim në oborr tonë. E, u kry që tash të kuptova. E, veç t'ja spjegoj edhe Dullës se ki i ranë është, s'di, bile s'di a ka me më kuptu. S'ki çka i spjegon. A ka me pi ujë Dulla a? Po de, ka me pi be, krejt kena me pi be na. E po çka po don me i spjegu, a po don krejt me marrë vesh prej Dullës a? E po valla s'ki faj. Hallall be t'koft, pasha zotin po, shkova. Ku kuqeshi me nejke senet për të keq. Me kon sherr ky milioner ish bo, po s'është keq me majt mas vetes. O, Enes! O, Ka more kështu, ka? Ka çajtore o pak dave ta pi naj kafe se kryt do me mu do. Po prit se po vi edhe une, pra. Leki, që po vijun po punë se ti? Ane... Po hajde be, shkojmë se edhe mua bash më pike, po Ja, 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 s'po shkoj ke vet. Arton, edhe s'jam mirë mend ka shtëpia i kam. Që e pas ke gjetë qëtu, po bojmë llaf qëtu më mirë. E i barta, be. Po më vjen edhe keq me thonë, po. Shti kur dole për me unë këton, babën tanë e pash në oborr. Një dy herë ke tu u zdry ngrati. Po ngajta e kapa e minimove e ula që aty të ato kariket. Mu dhimt koxha, valla. A qysh be ne s'farë rëdzune, po në mirë e lash te shpia tash. A, mos thuj. Kreshnia që te ko, qa ti e mirë, qa ti si e. Kju, ku pa e di mërë dhe në sa më ti kom dol. Ha, me që të bleta se s'u bona rahat. Hmm, me më gu mu nga, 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 shko me njëre, edhe mos e shtim rejnë që ti nërë pastër në oborr moje. Hiç mos e shtim, sa ma shumë në oborr moje. Po, po, se ma mirë në oborr për moj se dhe koha mirë. Hmm. Ajri ma i pastër. Hec, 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 E, u qova me njerë. Hec, se gjyna valla, hec, se veç veç gjynoj. Hec, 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 hec. Po, po, qysh je? Mirë, jam, se, se, çka ke? Kush Çka më tha një pak pa qef? Kush tha? Kush tha? Ma leje ti kush më tha, po? Hajde. A je ma mirë? Mirë jam. Këshërë be këta edhe mes muj edhe i noti qënë. Hej, kush, kush fol me mu? Ti edhe shumë gajnën ma ki. Babës. Aj, ajo. Pas që te mjeku me të kontrollu mirë, unë s'guxoj me shku për Gjermani. S'guxoj me të lonë ty në këtë gjendje kështu. Inshallah, o zot, vdesa, hala pa mriti. O, bo, bjerë një mlo se nuk shkon jeta kështu, jeta e gato. Ma kini shkurtu jetën, e se këtë dhamë të më kanë rapi ju. Pse qeshësh? Jalla, s'ki fajti, alo djali ri, e tra në dhamë, po mirë, mirë për sheshin, për përcjell. E, e, idiot, o idiot. Kemet të ti të më qeshësh mu. Ane be boba një qetësov, se që po rri me ty, hiç s'po shkoj kërkun njerë. Këto, këto janë të përzi diçka. Hin, dalin, hecin, vin. Po lej be bob, lej mos u merr me ta. Po shka dojnë bre le të bojnë? Më plase. Po inshallah se kanë për se dhe përparojnë diçka përpara. Ku, ku bre bob, shka ishe konë edhe ti, pa. Hec, hec, hec atje ku ishe, lem rahat. Ah. Hajt se po dalë edhe të bletat që të pak t'i kqyri, hajt. He, o lastik, a je vetë? Unë më mu dhe tonë dhe... O thonë qështu? Çka je? A je vetë? Çka po më? Çka je po më kështu e kush je të poshtë zot? Po ti kam me të marrë me bo dallavere bashkë. Ti kam me të marrë me bo biznese bashkë. E, kë, e nisë. Po të të ramur, po më dikton, Tahiri. Kush? Po hona i dajak pa lidhe. Kush me me të... E, po, çfarë ti e ko, çka? Përëm! Kush guxon me me të prek, o ti? A jam unë aty? Po pilaf mirë jetim Gjermani. Po, po, si ta i qishit të të pasha, mos i bje pishma pash një zot. Mashallah. Më, a, mashallah. Po do shkashtar kena më? O, kopi, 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 ej. Po është zotin, mos ma... Hajde, vlla, mos ma prish, mos i bjerë pishma në fund, je vesh edhe mos u dorëzo, atë atë më kushtu nëse, atë më kushtu nëse për diçka. Kur? Kur njët, atë më lip nëse, kur, hiç. Pare më keni, po liqe. Që, pare, që, mos e përzi, pare është tjetër sen, kështu për nej punë. Jo, kështu jo. Hajde, vlla. Ej, po këta po, a i s'ka s'po kthehet e kësaj ditë. O, he. Driton, bani me burrë, hajde shti, hajde, hajde, hajde. Hajde t'i ndreqme se na vjen sheike, na vjen. Qëto, ku kemi qitë? Qëto sheiket, po, sheiket më janë ue. Ua. Që, qëto? Qështu bënë, Po, e, mirë. Mirë, mirë e kujtove. Po, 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 mirë, mirë, mirë është. Qështu më dalje? Është mirë. Mirë, mirë, mirë është. Mirë. E, baba, baba, baba. Selam alejkum. Alejkum selam. Bujrum, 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 bujrum. Alejkum selam. Hulli, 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 kadal. Nina, hulli që ti, ri, ri, se se s'dina mi folë në. Repe kadal, o dullo. Që bon që që të dhjetë të baba, që të dhjetë jënë. Misafiri! Po, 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 po. Ai fole be, ai fole. Kjo që fikur... Baba! Arabia, Izraeli. Baba! Baba, baba, baba. Nuretin! Baba! Nuretin. Baba! E, e, kush ave ke? Shujbe mos bërtet, se prej Arabisë e kena pru, shejk është, unë e kom pru. Baba, më që këtu... E të ku ka njeri, bërë në i gotë në i diçka me pi. Brother! Ja. Bet, që i thojme me... Drike! Ha, ha. Mashallah, shakrolet, shakrolet. Ku shabre shukrane, be, ka dur kjo shukrane shte, bre? Mashallah, mashallah. O, faleminderit, bre, po thatë. Ah, ah, ah. E isho, e isho, sheden, sheden. Dullo, ki ka është special, ka pru ujë zemzemi, a e dim be sa e kum pagujtën, ujë zemzemi, sa e kum pagujtën be veç, shnoshke, qka ki probleme sen, krejt i shnoshke. Ku, ja, unë be kam probleme ja kush. Ka, ja, nënë, kam e vra vllavi grujës. Ti pse po, da, që unë, a bije i thosh tash më thënë, e, Altën Elmere, bëri dy gota, bëri dy gota ma shpejt. Altën Elmere. Altën Elmere, me brother. Katërm, katërm. Dula, hajde be qëtu. Dhe be qëtu. Merë be cungin. A, be cungin, be qëtu. Vlla bita be vlla. Ul, rriqët nga të babës. E, A, unë, unë s'jam unë të kum shtu ti vend. E se baba. Bo, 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 mos, mos harxho. O, gjithë ashtu. Pije, Kebe, pije. kebe. Ban bismillah, bre, o pis! Ka da be vlla, se më priti me malonën. Ka dale. Baba, brother. Bismillah. Problem. O pasnë. O, thirrë bre, ato agjent ta fil, sa i shumë i smuti, shumë duket. Ah, që ju ka kujtu për Tahirin, be, ko. Tahiri. Po, është zotin, a shkon me thirë. Po, më që shkoj e thirrë. Ja, ja, Tahiri. O, baci ta fil! Hajde, hajde pak të na, po vjen pak të na. Hajde, hajde, hajde pak të Ka na, hajde. dalë be bob, shaki. Hajde. Hej, ku shumë bëshe ndjedh në bërë? O, do prej Arabisë, do sheika i kena pru e do. Hajde, apo vjen baci ta fil, hajde. Hajde se e kam pru do ujë të shejt edhe kush ka smuja e kësi sene, krejt pisherojke. Po, a? Hajde bob, hajde shkojmë, shat, bonët krejt unë i paguj. Ja, Krejt. ja, e kena kry, na veç... Ka thot kjo, ka fol. Ene me janë të vdekun në këpi. O bob, se ka pru nura, kjo qika e ka pru atë arabin. Unë e kom pru agji ta fil, po hajde. Unë nuk jam Tafili, po jam Tahiri, ose Taki. Fjallë që kem mbledh atje, po unë do vi. Kërkuj nuk, nuk, nuk do t'i foli, dhe pi pakuja shkoj. Hajde. Hajde, bob, ka dul, ka dul se po të vrojna. Up. A, mare Hajde, bob, ka ishallah po dale. deli loqi, hajde. Hajde, bob. Qërë koka i Arabijës. Hajde, hajde, hajde. Hajde, bob, unë që ti, unë që që tu. Arabia. Po! El Sabah, Arabia. Unë që be bob, se Unë, ti unë, je i ndishëm edhe së në kom. Mërzitët, Oh, mërzitët. o, selam aleikum, burra. El Sabah, Arabia. Alaikum salam. Pi atje ka ardhë, pa Unë e këtu, këtu, që aty. Po. Thuj Brilit t'ja mush një dhagje tafil, se ka Po, nevojë. po, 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 jo, be, po, Që be nis, thuj babës dhe t'ja mush. Komshia! Yes. A? Ha, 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 vata. Zemzem. Ja, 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 ja. Edhe, ba, si keni kënon? Mirë? Pa hiç, s'do të mujt vëllai, hiç. Jo, Shifët e shifët, Hajt, hajt se shifët. ki mu gjinojnë. shnosh, ki mu sheru. Merre, merre bobje. Ex, ex, saksalem. Thot, Saksalem. Po, Po thot me me njerë. pi për një herë, krejt, për një herë. Pije Krejt për ex, një herë pije. Krejt. me bismillah me Me bo. bismillah. Me Po, bismillah, gjë, me gjë, bismillah, hajde. qysh. Thuj bismillah, pije, krejt për një herë. Pi ku ka ardhë, pi Qashtu, kumi. pije. Gre, gre, bas te. Pije, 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 krejt, mos u tot. Ketë për një herë, se... Pesë pikë, ku kam pronë këtë. Zem, zem, pi arabie. Uj, zem, zem, sheru. Ka ardhë, sa udhën e ka bo. Arabije, saksalem. Me njëherë, a? Po, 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 po. po, krejt bashk. Pije, Pije, bre, bo, hoxhi. pije. Po, be? O, be, o, o, bob, sho, bo. A, a pet be dhe jo që si? Po, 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 po. Po.